E që do dhënë një penaliu për AOK-s? Për vish me vit. Për shemëll, Sali Zyba, në vetë vendosje, që do dhënë për dikujna në AOK, ose një nësë partit vjetër? A menën që Sali Zyba komendim modern në vetë vendosje, apo menën që Albolina Haxhiu me të vërtet është kuadër i zbuluar Kosovar, që në paska hurë, ose kënë me ta përmenë, Besnik Bislimi, po më krasën, me krejt ata si ka negociu në hien, e që ka negociu në Rambuje, Besnik Bislimi, që këpucat loqe nuk ja hje, dhe me rëmë qenë ka ku ordër i zbuluar. Pytje, dzenë. Jo, në mundëm i krasu, këpucat me loqe, ko dzenë. Mundëm i krasu edhe si persona. A i reke para dy emisorve Amerikanë, së me konë vetë bombën atomike me posë në Gjilan, a i kohitët. Komën me lëse kishit me komën, bilet qas kina dit me dhe. Unë e kësha pasef mi diskutu diska tjetër, për shumë projekte që ta i kanë premtu. Se bërë po foni për të kalumën, hajde këne këni dur kanë zene. I folim edhe për projekte, a një prej thoni më matë famë, shme ka qenë Dubrova të ike 9 katë, mas ne i delke një analist të ike, jojo, Dubrova të më thonë 14 katë. Pra, dhe me, ku të vjenë vetë vendosja, këtu ka me ndodhë Hataja, edhe kriminellat kanë në futbolg, kush më këtu s'ko me vjedh, edhe që dhe ishën në gjako para luftë, kanë mu hapë fabrikat edhe ko mu bo këtu mirë për tonë. A e këshirim kështë mas pari, a du të me bo vetingun në drejtësi? Kjo është pytja po anë që du të me shtru. Pytja e dytë, a du të me konfisku pasurinë e paletëshme? A mu përgjigju në? Jo, po për pytja retorike, se unë e di që ti mendon që du të me bo veting. Edhe e di që ti mendon që duhet me konfisku pasurinë e paletëshme. Du të me bo paletëshme me cilët vetë. Po, ku i ki vrejtë? Me cilët vetë. Thuja qeverisë. Që për shabu? Thuja qeverisë vrejtët kujti. Vrejtët e mija që shumë edhe i qesim në këtë proces. E jo tash Salahu... Ndërkomtar. Pa tjetër, edhe mbështetje prej qeverive... Qeveri, Leonardi, Polyp, eksperta ndërkomtar. Prej partnerve, si të bojnë vetingun që mi ik hakmorjes. Për shkak se nëse bëhet prej një Salahu, ose një Salahu tjetër, ose Paleka i ta, për Hajredin Kuqi ta, kujtë do, pra, ndi kuqër... Hajtona, zdo të me pas hakmarje. Aj proces s'ka ku farë kupinë. Qashtu, nëse bëhet me hakmarje, zbohet për profesionistëve, kemi me kundërshtu bashkë. Nëse bëhet qashtu. Sot ambasadori Amerikanë, ju thamë, i respektu rekomandimet e Komisionit Venecias. Që e në kuptën? Po, i thamë, i respektu ato, ta shtë të këshyrim ministria, a i respekton ajo, du të me e pytë. Mi thona, po pajtohet aja me propozimin e ambasadorit Amerikana, nuk po pajtohet. Po, unë jo mi interesu mi diskutu disa sene që këta i kanë njës me i themelu, për shambull. Këta kanë thonë, këna me themelu një gjukatë komerciali, edhe që një vit jënë marrë me qatë, edhe që e shumë nga vendimin atje, këna me bu gjukatën komerciali. Po, për me marrë vendimin e me bu një farë ligjë nuk është nështë shumë problem. Po, për me pa që shë implementohet aj. Për shambull, vrejtit e mija jënë që këta që një vjetë e ka njësit, a fa Jusufi qeverie nga dalshme. Që një vjetë të ka një themelimin e një instituti për krimi e luftë, e kanë bu një farë ekipi me një 22-3 veta, sens kanë bu. E ta shështu i kine për disa institucionet që përshkon shumë ka dale, e dhe du të mjë bu brejtje. Arsua pëse përshkon ka dale, është se na u dashtë me pas debat para zgjede, me përna kur një farë halaka, me s'kina mujtas me bu debat që kjo parti politike s'ka pas kur program. Prej vitit 2010, kërë o themeluet, diri sa... As njerës, që tu do është me bo. Këtu tjerat, s'kam pas program as njerë, pa as kjo s'ka pas program. E kjo ne ka shqit forën që ka program. Faktu kërë një përmbledhje e akuzave për qeverisjet skandaloze në këto 20 vjetë. Edhe nuk ka ekip, s'ka pas as njerë ekip dorën zemër. Edhe që kjo du të me konë kritika që du të mja vuna, ose të institutu që shpo thëmë të gjykata komerciale, ose mujna me bo edhe kritik për këpucat me lëqë. Po me nej që jasë nga qanë kërkun hisë. Kësh, ju kërës dhe me nej, një diplomat, kërë diplomat i Kosovës, kërë nuk dhe me nej, qërë Skender Hysinin këni bo ajgore me ta, në për media, këtë opozita. Po Skender Hysini, bilo duk, edhe kravotat bilja u ka zgjedh aty, nëse s'kan dit mi zgjedh, tash po ta, po t'kallëzoj... Edhe i ka kallëzoj Denis McShane, po nuk mënët, nuk mënët, nuk arsuja, mënë kur po të nëmë këpucat me lëq, kallëzoj në qaj, lidhje nuk ko, edhe nuk i fërkën, as i përket, as të një diplomati që e ka posë Kosova, per ambujes, në proces të Vienës,
Edhe. Hajde që po du me vash Jusufi, tash jo për putat në vesh. Prej, kërej, pas dhe si, si persona. E gjetë besnik bislimin. Dhe më hom një njëre, nëse që në herë o konë Bruxelles, e herë o kësheqiri, o do shë më të ty. I ka hip tensioni gjokë. Mas marë që konë të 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 se më nënë qësh është vetë militantin i subjektit politik, këshiltar, nuk dhe me thonë me konë militantin dhe me konë antarit partijës politike. Mësë më dojë, edhe që përdo të kërë nga dalshme, cufa, nuk është nga dalshme.